Për herë të parë në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri, OSBE-u dir nuk do të ketë vëzhgues afatshkurtër, të cilët do të vinë nga jashtë. Kjo jo për shkak të standardeve të arritura nga vendi ynë, por për shkak të pandemisë. Në konferencën e parë për shtyp më 19 mars, shefja e misionit, ambasadorja Ursula Gacek, e konfirmoi këtë fakt, por zbuloi dhe cilët do t'i vinë ndihmë Odirit për këto zgjedhje. Lidhur me vëzhguesit afatshkurtër, na është dashur të bëjmë disa ndryshime. Kishim pasur shpresa të kishim mbi 200 vëzhgues që vinin nga vendet pjesëtare të OSBE-s, por për shkak të karantinës, dalimit të fluturimeve jo vetëm këto, por në vendet e tyre të origjinës, mundësia për të udhëtuar, na është dashur ta modifikojmë. Ne do të na bashkojmë parlamentarë si nga Asambleja Parlamentare e OSBE-s, ashtu dhe nga Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës. Veç këtyre vëzhguesve në teren do të jenë dhe stafet e ambasadave të huaja të akredituara në Shqipëri. Jurikime ka konfirmuar se ajo do të jetë në teren ditën e zgjedhjeve. Ndërkaq, ambasadori Soreka konfirmoi se të gjithë vendet anëtare të BE-s do t'i bashkohen grupit të vëzhguesve afatshkurtër. Ditën e zgjedhjeve ne do të jemi në terren me 50 ekipe të delegacionit të BE-s dhe vendeve anëtare për të qenë me ju për një zhvillim të lirë, të drejtë dhe transparent për zgjedhjet, që të punojë për të gjithë. Demokracia ka nevojë për pjesëmarrjen e të gjithëve. Por edhe pse në numër shumë më të kufizuar se parashikimet, Odir garanton se do të jenë të pranishëm në të gjithë ato që cilësohen si zona të nxehta. Ne kemi mjaftueshëm njerëz për të qenë në gjendje që të jemi të pranishëm në çdo qark dhe në çdo vend numrimi. Ne do të jemi kudo. Zona të nxehta, siç ju i quani ose jo, do të kemi prezencë kudo. Me shumë mundësi ata do të jenë të vendosur në qendrat e qarqeve, por do të ambulojnë dhe do të vizitojnë atë qark edhe në zonat më të thella. Kështu që jini të sigurt që jemi në gjendje të jemi dëshmitar të ngjarjeve. Kudo që do të ketë aksion, ne do të jemi aty.